Edhe brënda profesionit, nëse do duhet ta mbroje nesër Alda Klosin, do t'ishe avokati i saj, është në pozita komode apo në pozita të vështirë? Shko, në radhë parë, nuk e preshte vetën të qenit nesër, nuk e din. Se o, besoj do t'a kishe marrë vesh por... sot, po t'ishe avokati jo, i saj, thënë, se thënë, mundi, por... mundi duhet një avokat me urgjensë. Kryesore është kjo, në radhë parë ajo prezumohet e pa fajshme. Dhe kjo është saj. Parimi më i rëndësishëm që ne duhet kemi parasysh edhe kur diskutojmë. Së dyti, për mendimin tim në dallim nga standardet që përdor Prokuroria e Shqipërisë, por edhe gjykata shpeshherë, të hetosh një person dhe të shkruash emrin e këtij personi në regjistrin e njoftimit veve penale quhet, pra ta regjistrosh si personin e tim, për mua duhet i standard shumë herë më i lartë se sa ai që kemi ne zakonisht mendje dhe në diskutimin përballë. Padyshim që këtu ka nevojë për të sqaruar rrethanat. Hetimi. Cilat janë rrethanat më domosdoshmërisht të sqarueshme në këtë moment? Atëherë, padyshim që do duhet vërtetohet policia dhe prokuroria, më saktë, jo policia, por prokuroria duhet të hetojë se s'bën, nëse ka një lidhje midis parave të gjetura dhe mundësi që këto parat janë vjedhur tek ajo banesë. Kjo do të sqarohet. Nëse nga hetimi do grumbullohen materialet mjaftueshme që tregojnë për mundësinë, jo për vërtetimin e një vepre. Atëherë mund shtyhet hetimi dhe ndaj zonjës së fjalë dhe mund bëhet hetim, pra mund merret person në hetim. Por jo a priori direkt personin e tim. Kjo është për ta parë gjendjen, pra çështjen e ftohtë, pa ngarkesat politike, pa lidhjen që po i bëjnë në media me X apo me Y person. Kjo do të ishte standardi. Madje standardet e Bashkimit Evropian shkojnë edhe më tej se sa kaq. Kroacia, për shembull, e cila ka parafruar licencën penal me BE-s, ka detyrim që në momentin kur një person regjistrohet hetimi brenda 10 ditëve prokuroria ta njoftoj personin që jeni në hetim. Pra, e kuptoni se ku jemi. Ne hetojmë 3 vjet, ne nuk e din kërkush që është duketuar, vetëm kur të vinë thotë kemi hetu 3 vjet. Standardi është dhe kemi pas një rast me një prokuror. Kam pas një rast do ta them këtë rast për të kuptuar dallimin midis mentalitetit që kemi. Ishte një çështje referuar nga erdhi gjykatësia franceze nga Franca në Shqipëri. Dhe ndërkohë që personi po pyetej, ne s'dinim asgjë, pra donin pyetësh po s'kishim asnjë material. Dhe kur i bëra pyetje, kuptohet ishte pyetje me hilën, pra nit gjyqtarës franceze, prokurorit ton, dhe gjyqtari francez e tha, po s'ka arsye, po s'njap. Ai thoshte, nuk ja jap se këta duhet me rënë sekretin. Gjithë bota demokratike los me leta të hapura. Pra, në momentin kur ti je personin në hetim, thot urdhrat e keke. Hajde, jep përgjigje. Po jo, siç e bëjmë ne jemi tamam një sistem inkuizitor, vazhdimsi e metodave ndërrisë. Informacionet që ne kemi, informacionet që ne kemi tani